Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala sahbihi wa mawala. Bota e gjimve, a i sulmojnë të vejgjlit, a i sulmojnë fmit, apo a i sulmojnë vetëm të moshuarit. është një pyte të cilën e, parashtrujnë shumë për vëzlejzëve dhe motrave dhe u intereson kjo përgjigje. Bota e gjimve, vëzlejzëve motra i sulmojnë edhe fmit, i sulmojnë edhe të vejgjlit. Fatë ku shumit se prinderve nuk janë të kujdeshëm, sepse si faktor, si sebeb, gjithashtu me i madhë, që fëmijët të sulmojnë nga bota e gjinëve janë vet prindërit. Pra vet prindërit janë shkak që bota e gjinëve të sulmojnë edhe fëmijët. Si shumë prej e, prindëve për të kenë në kontrol fëmijët e tyre, u thonë fëmijëve se kujdes ka me ardhur dikush ka me të, të hangër. Kujdes se po vjen gugoçi ose lugati si thonë te ne në provente ndryshme, mos kujdes, mos e ka me ardhur një krijes, Kështu pas taj fusin frik, fusin frik, fusin të rishtim të fmit, dhe pas taj bota e gjimve i sulmojnë fmit. Që nuk duhet bërë, nuk duhet të friksojnë fmit, nuk duhet të uthojsh fmit se ka me ardhur një kryes, ose ka me ardhur dikush, mos kujdes, mos di, se ndoshta ka me të dal dikush, dhe ata friksojnë pas taj. Sepse kur friksojnë, kur të rishtojnë, dhe pas taj bota e gjimve i sulmojnë. Oshtë edhe mënyra tjetër, kur prinderit, revoltohen me fëmijët e tyre, kur prindërit shqetësohen nga fëmijët e tyre, i mbyllin fëmijët e tyre në dhomë, Pra i dënojnë, i mbyllin në dhomë që të mos të dalin prej dhome dhe i lanë të vetmuar. Në momentin kur ti e dënon fëmijën tënd ose e mbyll në dhomë dhe e lën i vetmuar, i mërzitur, i trishtuar, bash atëherë bota e gjinve e sulmojnë dhe pastaj paraqiten problemet e fmiu të fëmijëve të evladit yt. Pra, mundësia për të sulmuar fëmijët e vladet nga bota e gjinëve është shumë dhe shumë sebepe janë që të sulmohen. Prandaj të kujdesemi se bota e gjinëve i sulmojnë edhe fëmijët, por si faktor gjithashtu më i madh për të sulmohet fëmiu nga bota e gjinëve je ti si prind për shkak të pa kujdesis tante dhe i fmiu tante. Kujdesu, mos e trikshto, mos e frikso, mos, vetëmuar, mos, mos e lënë të vetmuar, mos e, mos e mbyll në dhomën e tij për shkak të asaj se ti je revoltuar dhe dhe të ka shqetësuar sepse ti ja i cili do të vush dhe ti ja i cili pastaj më tham, do të thon do të mrzitesh për shkak të sulmit që ja kanë bërë bota e gjinëve. Allahu e vladin ta ruajt, Allahu nga çytet e shejtanit ta ruajt, do Allahu subhanahu teala që e vlandin tan në rrugën e drejtë, Allahu ta drejton dhe prej të devotshmëve Allahu ta bën. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.